Mirë dita, unë jam Brunilda Agjiu. Ka me gjithë subjekt më në bota e luleve dhe praj sa është mundur, mundohem që t'i fus edhe në guzhin, pra në gatimet e për ditë. Sot do të pregatis tre lloj sheqeri me ngjyra dhe aromat të ndryshme. Njëri me petalet rëndafili që do ketë një ngjyrë pak a shumë tek roza, me gjethe mente, dhe tjetri me lule radhiqe dhe limon, që do ketë një aromë fantastike dhe një ngjyrë pak a shumë tek e verdha. Janë petalet e luleve të lara me kujdes dhe të thara dhe sheqer. Petale sa më shumë kemi aq më mirë, sheqer 100 ose 200 gram varet nga sasia që ju doni të përfitoni. Si recetë është fare thjesht, pra petale lulesh dhe sheqer. E vetë një gjë që do na duhet është vullneti dhe forca për të shtypur sheqerin me petalet e luleve, kështu që sheqeri të marrë gjithë ngjyrën dhe aromën e luleve. Do të kërkojmë në këtë mënyrë, në mënyrë që sheqeri duhet marrë atë ngjyrën dhe komplet aromën e petaleve. Po të shikojmë që në momentin e parë fillon dhe merr ngjyrë sheqeri. Të njëjtën procedurë do të ndjekim edhe për mentën dhe lule radhiqen. Dhe ja, pas disa minutash që shtypim, rreth 5 minuta që shtypim sheqerin me petalet, rezultati është ky. Ja, duhet t'i heqim lules vetëm pjesën e petaleve. Nuk është problem dhe nëse merë një pak jeshil, por keni sa më kujdesin që t'meni vetëm pjesën e petaleve. Do të grim lëkurën e limonit në rende, brënda dhe do shtojmë sheqerin. E njëta procedurë si me të rëndafilin. Ja, pra ku kemi dhe petalet e lule radhiqes. Grim dhe lëkurën e limonit sipër, aq sa të preferojnë, sa më shumë aq më mirë. Ky sheqer është ideal për plum cake të ndryshëm, për shembull kur bëjmë plum cake me limon ose në çajra të ndryshëm, sepse lule radhiqja ka dhe veti kurative, le të themi, për ftohjen, për griprat e ndryshme, për virozat e spinës. Kështu që përveç ngjyrës dhe aromës, do kemi dhe një përfitim në nga ana shëndetësore. Shtojmë sheqerin dhe këtu si me trëndafilin. Një kuriozitet për sa i përket mbledhjes së lule radhiqes. Duhet keni parasysh që i vetmi momenti i ditës kur e gjeni vërtet të çelur është mëngjesi dhe vetëm kur ka diell. Nëse është një ditë me shi, mos dilni në shekot të dilni të kërkoni këtë lule, sepse nuk do e gjeni. Pra, çel vetëm në ditët me diell. Dhe një gjë tjetër është që duhet përgatitur, domethënë duhet punuar direkt nëse merrni për këtë sheqer ose për të bërë diçka tjetër. Duhet ta punoni direkt sepse po të vini re në momentin që do e mblidhni deri nga mbazdita do mbyllet lulja, domethënë dhe nuk çel më.
pra shoqërish gati për furr. 120-130 grad për rreth 30-40 minuta. Pasi e kemi lënë të thajë gjysmë ore në furr, shoqëri ka këtë pamje. E kemi kaluar në blender, tani do ta lëmë gjithë natën të thahet mirë dhe është gati për përdorim. Dhe ja pra kemi tre lloje shoqëri me aroma dhe ngjyra të ndryshme. Shoqërin e verdh që ka një aromë fantastike limoni, shoqërin me ment dhe shoqërin me trëndafil. Ky me trëndafil është ideal për shurupra të ndryshëm, në përgjithësi për ëmbëlsirat tek të cilat përdoren shurup. Ky është shumë i mirë për çajra, ndërsa ky për biskota të ndryshme, për plum cake, për shumë gjëra. Përveç se tek ëmbëlsirat, këtë sheqer në një dark apo në një drek ku kemi të ftuar, mund ta përdorim si shënues të vendit. Pra mund të shkruajmë emrin e personit që kemi të ftuar dhe në fund të drekës ose të darkës mund ta dhurojmë. We'll be right back.